Kushdo ndjek rrugën e re nga Miloti në drejtim të Kukësit, diku në kilometrin e 15 të këtij segmentit të shfaqet qyteza e vjetër e Rubikut. E nëse në krahun e djathtë të rrugës shikon mbetjet e ish uzinës Krenari të Bakrit, në krahun tjetër përballë, prej 9 shekujsh, qëndron sfidantja e përhershme, që i ka bërë ballë rrjedhave të historisë, Kisha e Shelbuemit. Vendi ku është vendosur ajo kishë është e jeti gjetur, ma një shkëmbi kryelart. Për t'i perifrazuar më saktë pamje të ralla, ka shkruar shkrimtari e dietari austriak Fabian Barkata, i cili ka shërbyer te kisha e Rubikut në shkrepin e bardhë, plot 100 vjet më parë. Ai pati shkruar një libër të rrallë në formën e romanit me titullin Lule në gjermanisht. Pikërisht në këtë roman, Barkata quante luginën e fanit si një nga më të bukurat në botë. Ky misionar i shuar pati shkruar dhe një ditar që e pati quajtur Ditari im shqiptar, që bën fjalë për këtë vend e këto njerëz, ku aso kohë kishte edhe ndonjë shtrik si shtriga e mullirit, që banorët e Bulgrit e patën mbytur me gur, që të mos u alidhte mëtej fatin pas mitologjisë. Fraza e famshme e këtij frati, që shërbeu për 10 vjet me smirditurve për njërën nga luginat më të bukura në botë, ka mbetur proverbiale dhe është shumë e përmendur në zonën e mirditës, pasi kjo lugin, pra lugina e fanit, ndan mes përmes gjithë mirditën në të gjithë gjatësinë e saj. Por le t'i kthehemi kishës dhe historisë së saj të veçantë. Kjo objekt kulti ka vlera të rralla në vendin tonë. Në këtë kishë gjenden afreske ndër më të vjetrat në Shqipëri. Afresket janë të stilit bizantin, ku bazuar në shkrimet gotike që dallojnë qytezen në to, çka vërteton qartësisht se këto afreske datojnë në vitin 1272. E nëse tashmë kanë kaluar plot 9 shekuj nga ai ndërtim dhe natyrshëm për atë kohë, nuk mund të ketë dokumenta, janë studiuesit ata që na sillin momente të besueshme për një saksi sa më pranë të vërtetës. Referuar disa prej tyre më afër duket se gjendet studiuesi Duededaj, i cili është autori një libri tashmë të njohur në këtë fushë, Toka e katedraleve. gogla.al